Ale pom ženi mušlo, jam bo kipske. Kasin e edhe interiorin e kjerrit, unë shumë për Mercedesa nuk di se nuk jam fort adhuru si ty, ne? Për mrena nuk jem qa mi thonë, perfekt, po ne kem një problem. Problemi jo një vetëm për momentin është qysh me shku të poshte. Se krejt është akull. Masit më rrim të poshte, masit dalim në rrug, besoj që kem je pak edhe me kështu që shkujet. U rikthy me pak pova, që shribjen kjo kjerrin me po, Mercedesin. Jo dini që vidim me Mercedes e kom pasi veç njën 2017 e më zgavosha me ML. Ta shti jemi me një gele C. Pak ma jet e ka zova dhe në borë aty, po nuk mujtëm pak në detaje. Po nuk di edhe shumë në për Mercedesa, ky ke gele C 2020. I ka prafërsisht 330 333.5, nuk e di sakt që është që shpon të të zaku për këto sene, për kamera, për kësines nuk pëhim të ashtin detaje aty, krejt. A më krejt që adeshta me bua unem ka me fasu se e provova ma heret me jap gaz, po tash për momentin jem qytet plus nuk e kemi në sport. A dhe njerë pa sport. Ko gja mirë, dali. Ja kom qelë gjomin pak edhe këtë qesim në sport. E, shkart të përgjën. Nga vjen më nalë pak shtu. Ka ka qytet, ka ka kjera normal, si të shojmë se knena edhe nuk duhet mja pak ma shumë. Amo për momentin e kjem në sport. Është e pa besushme, plus 4 veta jemi në kerë. Se kënjena është me vozit nuk e 7 atë vetë nuk e di, ma shumë nuk bën. Ama është e pa besushme, qysh ka mundësi kë kerë me ngrej ka shumë 335. Nuk e dija edhe vlera e këti kjerë i to shumë e mollë. Shumë e mollë, se ne e mësur në në stop veç në gold 5 Gold 6, normal, si cili një është konë me kategori. Kategoria jo në konë Volkswagen. Una dalin aty konë i bishat. Valla, fort të ka jetë, mërë zët. S'pja preki atë kikin, atë shukato. S'pira ti, bre? Ja, bre, më stani, s'pja shumë shenke. Ja, dhe zoni shumë mirë, bre. E, ta shenolim, se s'pja kjem gjarë dhejt. Se që ne i ke një qenë. Alo. Ta këshyrim edhe natën që shdo këtë bisha. Shumë edhe më rapa pak që i do kënë dritat. Shumë sik. Ta shime këshume edhe mrena pak që shpë do këtë.
vazhdojmë pak. Ne fabrik i bjen ma shumë gjyra, ta shi ke o shumë blue që kjo. Hajt, Ndreja. Purple sky. Nale, tjetë ndro, a ko di shka... Si kjo të gotë forë, si kjo të gotë të mënë. Qështu doket edhe natën kjo bisha. Së ty kishim dhe dëngjyra, që në olim pak që të farloj. Se kjo shkon edhe në bazë të nëzetit edhe të ftoftit që janë ndrën edhe këto ngjyrat. Dhe një ma mirë sone për këto fore, po janë ndryshuin pak ngjyrat që të që, ta mënë si kur ki rri i gafit për mduket. Hajde. Shumë e forë që kjo. Shumë e forë që kjo. Edhe mrapa i ka, po mrapa përshim pak. Të janë ndrojnë në ngjyrë purple sky. Hajde një red. Redi s'po dalohet shumë. Fire red. A, që kjo do të përmë në rinë? Kjo dhe kjo s'po dalohet ka farë që kjo fire redi. A kjo në një tjetër? Uuu, që kjo të kjo e bukër, farë të kjo e bukër shkjo. Në alion. Hajde, bab, të shdim gjungël pak. Pak po dalohen që të ngjyra, më smirë rajtë. Kështu ma bukër po dalohet kur pe... Unë se nashta pak drita, më pritë pak shqyme së pojmë jashtu pak dritën. Hajde. E pas kam në 100% e pas kam në gujt. A, 100% e pas kam pas. Ka dalë, ka dalë se. Ja këthejmë që të qështu e pat. A më qështu do këtë edhe kjerë natën. Nuk është shumë i keq. Perfekt. Që kjo? Edhe dritë për para. Jemi edhe të përfundimi i videos se patë edhe Mercedesin. Mercedesi ke nuk u koni jemi, u koni të zakut. Shpresoj që ju ka pëlqy. Do më thonë jemi në përfundim videos e di që video ka dojnë pak e shkurt. Nashta se ku mbo mënyrë perfekte. Po mënuam ka pak që shtu me gjithë ka një kerë. Me pas ka pak content edhe pse kem gaming. Na contenti po më ndru ka pak edhe me nej loj. Ju falendoj këtë që e keni këshu këtë video. Për këtë ata që dojmë e ditë pak ma shumë rëtë Dardit, mu ju ma bo follow në Instagram, Dardi_Husaj. Gjithashtu jëmë gjithë ditë live stream edhe në Trovo me lojrat në ndryshme. Nëse do një vazhdu me më këshyrë në Trovo, e keni Trovo në veç Dardi. Lëpni, aty më gjoni gjithë ditë prej ores 12, 1 dhe në ora 5, 6. Ju falenderoj krejtëve që keni shuhë këtë videon, shifemi kismet, mos harani me bo subscribe, sepse... Për 2022-ën atë golin, atë ondrën teme ose atë kushtin ose përdiqme qëllimin teme për me përmbush është se du mi bo 100.000 subscriber. Do më dhonë mendimin e juve, unë e kom i bo edhe që ata 100.000 subscriber kismet. Kështu që edhe në po kom qef me morë këtë farloj botonin që kanë morë edhe streamera tjerë shqiptar. Edhe pëse s'kom punu shumë YouTube, po duhet mja njësë me punu pak më shumë. Edhe shpesoj që kemu knoq bashk edhe në këtë vitin 2022. Valni edhe mi arrit 100.000 subscriber, që nuk është pak, sidomos për një shqiptar, sepse jemi edhe pak. Faleminderit edhe një herë, shihem kismet me video tjera, së deri atëherë, tuk tuk.